Mirë Margarito dhe Afrikane, hadi po, gjerë. Po, Margarita është e thjeshtë. Ua, po Brownie që po të bëjmë. Po, ja, po është Afrikane. Ua, e dini dëgjo. Ua, Brownie vetëm. Stop, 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 se di Artemisa, që fëse e gjirë margarinë afrikane, keni fitu ju, he? Ska gjema se shumë mirë, bravo, jetu. Ska ku ikën, se... Ska ku ikë shumë mirë, shtetën. Ka ra sistemi, Mariana, që të pëndot? E di, prandaj te mos komunikoni me sistemi. Habi, shu, shpet, bu. Dhe shme nerva që me njesë. Jo, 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 jo. Fletë rumba për tumba. O, edhe kare. Po, këtu këshilë. Jeni 5 mullë para, po, hajde, ullu. Jo, nuk t'i lijen dhe të lijen, do shta. O, që pëndot, edhe kare, mor. Luna. Ndoshta duhet të jenë të mirë. Ja liruve. Po çu i lirë militari lirë, ai është zgjidh. Shëndet. Ikeni. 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 Hajde. Ja bëj me keti. Hajde ti. Hajde të. Asparagus. Asparagus. Po Floro, a ikë. Jo, jo. Ai. Edi. Edi, Edi se di. E kam. Po e kam. Po ka gjetur. Në parë shkon Elsa. Po cilin po parpat. Brauni bukur, brauni bukur, brauni. Brauni, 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 brauni. Ja, dite vole. Ja. Juve. Që fitoni. U shumë ban mirë. U shumë ban mirë. Vole, ka duke vole, duke vole. Ja. O, do të zgryhet, o, Albano, lese, do të zgryhet, oj. Si sa qëtë, do të kruhet. Shtriu, Albano, shtriu me te. Hajde, hajde, jepi, jepi. Margarita është e lërta. Apo ja? Iki, jepi a Elsës. Qa le zonë? Ajo të afrikane, bëndë të tjetër që të tjetër. Më të tjetër, që qa, apo do të mbjeli më shëllet të marit. Ashtë e lërta. Që është në gjithë me lule djelë. Që që lule palma? Që më raunë. Margarinë afrikanë nuk e gjithë? Ajde, një, dy, tre, kjo. Palme është dhe kam pasë në shpi. Kjo që e juka, tamam, tamam, jo palme është juka, po hajde, palma gjithë për. Ja, merë dhe letrën, po dush për letrën. Po jo mure, po e ka juka emrin. Qa ke, Albano, qa ke? Gjash me tre, ha? A manë mos ju bini lule djelë, se zdo dini me gjithë, e keni shumë shti me gjithë. E ka ju, ka ju, ja. O, sa pështirë, o Brownie, a mori njo. Për që ndroj ju një. O Brownie, hajde. Jo, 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 jo. A të kanë zhjel, a të kanë zhjel, mos, mos, mos. A të kanë zhjel, a të kanë zhjel. Lule Shqipona. Shqipona. Një qëfarë nuk është këtë lule Shqipona, e vetë mi që në mene me të... Shqiponja e ka me... Bravo, bravo gjithën. Lule Shqiponave është Shqipona. A ti, a ti e vëtë e vëtë e vëtë e vëtë e vëtë e A është Fikus. Ku, jo, si bravo. A sa fështi e keni pa... Pa, ajo është me shumë. Ajo është moj pohet tani. Le, më vla, le se di vetë. Gjitë me biqiku, dushti. Le se di vetë. Ajo është në kamë. Oj, di vetë, po higë ne. E gjitë me biqia. Oj, higë ne, ne. Pika ti të përzemë odjetë, si se të ta futa në basë kapirë. Oke. Ajo është në Shqiponia, është e drejtë. Bravo. Po. Oke, po, në në Shqipona nuk ka këtu, Shqipe, po, nuk ka... Kur të rritet, ashtu dhe bërë. A, ishtë të mësit ka mësit. Aha, i ke gjithë, aha, po, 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 i ke gjithë, një, vetëm ka pas. Ditëm të rëgosh fikusin pas të mua. Po, me pa tjetë. Dhe që kam një mos në bosi i shkallën në gjesh lullet dhe. Larën të beshosh për fikusin. Për vija. Sa fikus aty unë. Se e njohë fikusin shumë mirë. Hajde, hajde. Ura, e kuptoni që të gjitha do në bine, për që për bërë, për që për bërëzini. Fikus kemi pas gjithë jetën në përshpia. E gjithë shumë mirë poshë. Do vira dhe prapë, ku se do? Ajo s'ka është ishtë prapë të të vira dhe për shumë. Qa për përzjeti, me ndajti që ti gjete 4, shoku jo të ekipit zjete s'ki. Më bete e këshu klasa 6. Mere. Mere, e bjej. Ta jemi 5 me 2. Po, ashtë haq jeni. 5 me 4. Hajde, po, shifi, moj! Hapi sytë! Janë gjithë për të mështë. Po, hapi sytë e ke jotë jam! Numëroj dhe pikë të tua të mamë. Shëta gjithë për? O, Flor, ti i me raport! Jo, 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 Kërësishtë e kërështë, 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 kërështë,
13. Jo, jo, jam mirë, jam mirë. Do të shëndojmë në barabartë. Jo, shëndojmë. Margarita Vercila shtetsa. Margarita Vercila ajo aty. Ne kemi ja këtu kush. Ja, çe baba, ajo është. Letra e zotit? Shqyqyqe, gjetëm një tjetë e kolajtë. Me aromë. Këta ku funksioni. U që bëmë pra? Po jebja besit me shpirt. Qa ishte? Ja, shqyqyqe duke. A, pasë e behide. Kika një se ta futon pasë këtë. Hajde. Një kurur me gjëmba. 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 Lëzër. Në të si është atë në botë ju arë. Merjerë, merjerë gjësë. Spanjolatos. E, lej letrat, lej letrat. Jo, për na i letrat. Po nëse letrat ata do t'i bërë. Lule trombet. Merjerë. Hajde, shpesh. Lejlake atë aty. Lejlake atë aty. Hajde, o diteja. Jo, ulmi diteja atje. Jo, xhez, lejlake atë aty. Po nuk është ashtu. Lule fush është ajo që është. Hajde, xhez. Ajo, lule fush që na di lule goj uji ku atë. Merë lule fush në ajo që është. Uzi atë çish. Ajo me të çish. Zgjidhë një çish. Ne di lule goj uji. Uça presioni. Na është lule fush. A të zgjidh këtë? Zgjidh atë, okay. Hajde, shumë. Çka e merr? Mirë. Lavandër. Janë dy vazetare, në një përshë. Lavenda! Na i stefë që në lavenda! Hajde, tjetra! Hajde, tjetra! Qa Julia është? Julia Furqë. Julia Furqë! Furqë! Spanjolë pra! Lavanda spanjolë! Bravo! Në! Hajde, ikë të shqipë! Bravo! Tjetri! Hajde! Ti pëse nuk mundëmi me përë që janë bebe. And there's no smell! Hajde! Lule karamele! Lule strydhe! Lule strydhe! Lule strydhe! Lule strydhe! E kja ty! Po dhe ju dy veta kene ma aty? E di unë të shumë. Mos bëj kotë të ne. E duke që është pasullë. Jo, jo, ka lule strydhe. I ko qesu, o gji! Diku që është taj aty që është në kësa la fejë. Hikë të si atje pra, o gjesu, o gjesu ditë. E kam sërën së qështë. O gji, o gji! Hikë atje më të shumë. O Albano, o... Lërë, si e gjete, unë e dim që është me si majdanoz, lërë e shtrydhja. Lërë, si njështë, bëjshë si njështë, kërë që është.